Mbrëmjet e mirëserdhët, ne jemi në Newsline, unë jam Vjol Gjafaj, do të jemi bashkë në vijim. Gjerta, si është përjetuar loja e kombëtare sonë në sheshin Skënderbej? Ju përshëndesim, Vjol. Sigurisht që barazimi i kombëtares kuq e di për ballë kroatëve solli një atmosferë të bukur, pak minuta më parë në sheshin Skënderbej. Tashmë kanë mbetur vetëm disa të rinj që po shijojnë shkuma partin këtu në fan zonën e në sheshin Skënderbej. Megjithatë, ishte një lojë tepër emocionuese. Sigurisht që pjesa e dytë nga tifozët është përjetuar me shumë ankth për shkak të përmbysjes së rezultatit nga ana e ekipit kroat. Megjithatë, barazimi në fund, në minutat e fundit të ndeshjes, sigurisht që solli një atmosferë emocionuese në kombëtaren në sheshin Skënderbej për të gjithë tifozët, kuq e di që sigurisht prisnin në këtë sfidë një fitore të kombëtares. Megjithatë, edhe ky barazim i ka emocionuar ata për shkak të siç pas deklarimeve nga ana e tifozëve, ka qenë një lojë tepër emocionuese që sigurisht i ka mbajtur në ankth. Kanë qenë disa minuta tepër emocionuese, në fakt Vjol, tifozët kuq e di kanë sfiduar dhe temperatura tepër të larta në sheshin Skënderbej për ta ndjekur pikërisht këtu në shesh ndeshjen, për të përjetuar në fakt edhe një atmosferë më emocionuese, duke u bërë bashkë të gjithë për të përjetuar emocione që vinin nga Hamburgu, nga kombëtarja kuq e di për ballë kroatëve në këtë sfidë të rëndësishme që sigurisht që fitoria do t'i kishte emocionuar më shumë, por megjithatë edhe përmbysja e rezultatit në fund të ndeshjes dhe barazimi nga ana e kombëtares shqiptare solli emocione të bukura dhe edhe festë tek tifozët kuq e di, të cilët më kanë nisur të largohen sigurisht nga fanzonë ku e ndoqën sfidën e dytë të kombëtares kuq e di për ballë kroatëve. Faleminderit, ishte Gerta Vasku nga sheshi Skënderbej për të përcjell pak nga emocionet e tifozëve se si është përjetuar në qendër të kryeqytetit kjo përballje e dytë e Shqipërisë në kampionatin evropian. Jemi rikthyer në studio, do të shohim të tjera informacione pas statit dhe djali Fredi Belerit, synon të marrë bashkinë e Himarës. Petro Beleri tha për ABC News se nëse do të shpallen zgjedhje të reja për bashkinë pas vendimit të apelit për teatin, ai do të kandidojë për të njëjtin subjekt politik. Burimet të Partisë Demokratike në Himar thanë se deri tani nuk ka pasur asnjë propozim për kandidat në zgjedhjet e mundshme lokale. Bashkia e Himarës synohet sërish nga Belerët. Donë se Fredi Beleri është i dënuar me 2 vjetë burg për korupcion aktiv në zgjedhje. Djali i tij, Petro Beleri, kërkon të jetë sërish në fletën e votimit, në të njëjtat iniciale si jati. I pyetur për ABC News, 27 vjeçari, shprehu vullnetin për kandidimin e tij me të njëjtin subjekt politik. Duhet të presim vendimin përfundimtar. Babai mund të shpallet i pafajshëm. Nëse do shpallen zgjedhjet të reja, unë do të kandidoj për kryetar bashkie. Duhet të mblidhemi fillimisht me këshillin për të rënë dakord për marrjen time pjesë në zgjedhje. Është përgjegjësi e madhe. Por burime nga Partia Demokratike në Himar citojnë se deri më tani nuk ka patur propozime për përfshirjen politike të Petro Belerit në radhët e kandidatëve për kryetar bashkie në zgjedhjet vendore të radhës. Këshilli bashkiak i Himarës emëroi në 7 qershor me 12 vota pro kryetarin e ri të bashkisë, Arçile Bollanon, i cili ka ushtruar më herët funksionin e nënkryetarit të bashkisë. Bollano është kryetari i tretë i komanduar për këtë bashki në 3 muaj, pas arrestimit të Fredi Beleri dhe Jorgo Gorus, pasuar nga dorëheqja e Blerina Balës për motive personale. Gjykata e apelit të posaçëm do të jap vendimin përfundimtar për kryebashkiakun e zgjedhur të Himarës Fredi Beleri më 25 qershor. Në Shkodër, një efektiv i policie i është vendosur tritol në automjetin e parkuar në oborin e banesës. Ngjarja ka ndodhur gjatë natës dhe nga shpërthimi është dëmtuar vetëm automjeti. Pamjet e kamerave të sigurisë tregojnë dy persona me pelerinat të zeza që afrohen pran portës dhe vendosin lëndën plasëse. Policia po punon për identifikimin e autorëve. Veshur me pelerina të zeza, këta dy persona vendosën tritol në oborin e shtëpisë efektivit të policisë Kastriot Selimaj në Shkodër. Ngjarja ndodhi rreth orës 3 të mëngjesit në lagjën Tepe.
Lënda plasëse u vendos në gomën e pasme të automjetit të 50 vjeçarit, që gjende i parkuar në obor, shpërthimi shkaktoi vetëm dëme materiale. Në deklaratën e parë dhënë polici efektivi rrugores ka thënë se nuk ka konflikte dhe ngjarja mund të ketë ndodhur për shkak të detyrës që ai ushtron prej vitesh. Autorët, të cilët dyshohet se përmes tritolit kanë dashur të përcillnin një mesazh për policin, nuk janë identifikuar ende. Për zbulimin e tyre, policia ka sekuestruar disa kamera sigurie në lagjen ku ndodhi ngjarja, ndërsa po kryhen kontrolli në të gjithë Shkodrën. SPAK ka dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë dokumentacionin e nevojshëm për Durim Bamin, i cili është arrestuar në Dubai dhe pritet që të ekstraduohet në Shqipëri. Ministria e Drejtësisë pritet të dërgojë dosjen në Emiratet e Bashkuara Arabe brenda 45 ditësh për të kërkuar sjelljen e tij në Shqipëri. Por ekstradimi duket i vështirë dhe kjo për shkak të mungesës së një marrëveshjeje mes dy vendeve. Durim Bami ishte në kërkim ndërkombëtar i dyshuar për disa vepra të rënda kriminale. Prokurori posaçme ka dorëzuar në Ministrinë e Drejtësisë kërkesën dhe dosjen për ekstradimin e Durim Bamit. Menjëherë pas përkthimit të materialit voluminoz palashqiptare, do të dorëzojë kërkesën pra Ministrisë së Jashtme dhe këta të fundit tek autoritetet në Dubai për të bërë të mundur ekstradimin e Bamit drejt Shqipërisë. Referuar praktikave të mëparshme e autoritetet e huaja, janë në pritje të dokumentacionit për të paktën 40 ditë. Dhe nga ana tjetër, për shkak se Shqipëria nuk ka ende një marrëveshje ekstradimi me Emiratet e Bashkuara, mund të sillë dhe refuzimin e ekstradimit të Durim Bamit drejt vendit tonë. Durim Bami u arrestua një javë më parë pasi ndaj tij është lëshuar një urdhër aresti nga gjykate posaçme, i dyshuar për 4 vepra penale, nga sigurimi kushteve për të kryer vrasje deri te grupi strukturuar kriminal, kultivim droge dhe kryerje të veprave penale nga organizatë kriminale. Sipas dosjes hetimore, rezulton se Bami akuzohet se ka siguruar kushtet për të vrarë Arben Dokën, Tori Xhexhukun dhe Eriger Smiasin, për shkak se këta të fundit kishin tentuar eliminimin e tij për llogaritë të Arben Dokës dhe Ervis Martinajt, dhe për kokën e tij do të paguheshin deri në 1 milion euro. Hetimet e SPAK zbuluan 12 ngjarje kriminale, ku të përfshirë rezulton të paktën 50 persona, për të cilët SPAK lëshoi dhe urdhër areste. Gjykata e apelit të përgjithshëm ka lënë në fuqi masën e arrestit në Burg për Dritan Nanon dhe Dorian Alian, të arrestuar për dhunën ndaj avokatit Sokol Mëngjesi. Sipas hetimeve, Nano është personi i cili ka organizuar dhunimin avokatit, ndërsa dhëndri i tij Dorian Alia, një nga personat që ka goditur Mëngjesin në bashkëpunim edhe me tre persona të tjerë të cilët janë shpallur në kërkim. Më herët ata kanë mohuar të ishin organizuar për të kryer sulmin fizik ndaj avokatit, ndërsa Alia tha se nuk kanë shkuar aty me këtë qëllim. Ndaj Nanos, Alias rëndojnë akuzat e plagosis rëndë me dashje dhe kundërshtim dhe goditje së gjyqtarit të kryer në bashkëpunim. Mbi 6.000 bim kanabis janë zbuluar dhe zgjesuar gjatë një operacioni antidrog në Shkodër. Në malin e Shoshit u gjetën 835 fidan kanabis, ndërsa policia vuri në pranga një 29 vjeçar banues në fshatin Hoti i Ri, i cili dyshohet të jetë autor i kësaj veprimtarie kriminale. Kontrollet kanë vijuar në territorin e njësive administrative Shosh, Shal, Pult dhe Postrib në Shkodër, u gjetën në total 4902 fidan kanabis. Po në vijim të kontrolleve në territorin e njësisë administrative Temal, Vaujdes, u zbuluan 244 fidan kanabis, ndërsa në territorin e njësisë administrative Gjegjan, Puk, u gjetën 220 fidan kanabis. Vjen puna për identifikimin, kapjen dhe nxjerrjen para përgjegjësisë penale të autorëve të kultivimit të këtyre fidanve kanabis. Punimet në aeroportin e Vlorës kanë ecur me ritme të shpejta. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku tha se pista e këtij aeroporti do të jetë një ndër më të mëdha në Ballkan. Avancojnë punimet në aeroportin e Vlorës, të cilat kanë përfunduar në 40% të totalit. Zëvendës kryeministra njëherë është ministre e infrastrukturës, shoqëruar nga drejtori aviacionit civil Maksime Temaj, inspektuan e turin në kantier, ndërsa theksoj se pista në këtë aeroport do të jetë një ndër më të mëdhat në Ballkan. Punimet fizike parashikohet që të përfundoj në fund të këti viti, për t'i lënë më pas kohë proceseve të certifikimi dhe kolaudimi të këti aeroporti.
Të është rëndësishme që të qëndrojmë në kalendar, pasi nuk do ishte mirë, dhe në rastin e aviacionit civil, ne edhim shumë mirë që kohët janë përcaktuara, sepse janë të bazuara mbi të gjitha konventat, rregullore ndërkombëtare e tjerë e tjerë. Pra nuk është se bëjmë dot gjithë diçka që ta shtymë më shpejt. Kështu që duhet bërë në bazë të një kalendari, e gjithë puna, e gjithë procesi, pa lëvizur, që mos kemi pastaj ato ankthit të muajve të fundit që në aviacion ti dhe nuk i mitigon dot, pasi ato janë kohët janë vendosura. Ndërtimi e aeroportit parashikohet të zhvillohet në tre drejtime si aviacioni civil, mirëmbajtja avionve si dhe kargo e mirëfillt, e cila deri më tani mungon Shqipërisë. Këto sektor të rritë testohen në Vlorë, si që është rasti i mirëmbajtjes së avionve, apo si që është rasti i një kargo që do të shpëtojë gjithë Republikës Shqipërisë, pra do jetë një kargo e mirëfillt për të shpërndar apo për të sjellë mallra nga kudo në botë. Ndërkohë që dhe akademia kërkon që të ketë, si thamë, pra për trajnimet në vendin e punës, që ne ndryshe i quajmë në aviacion on job training, do jetë se s'bën e lidhur me një nga aeroportet. Dhe ky aeroport e ka komoditetin për ta pasur akademinë këtu. Dhe aeroporti ndërkombëtar i Vlorës do të jetë i kategorisë 4E, me një pistë me gjatësi 3.2 kilometra, duke mundësuar edhe fluturime transoqeanike. Qytetarët të cilët kanë zgjedhur të udhëtojnë nëpërmjet aeroportit të Tiranës, duhet të paraqiten në ambientet e aeroportit të paktën 3 orë para kohës së planifikuar të nisjes. Ky vendim është marrë si mas për të shmangur trafikun e rënduar gjatë këtij sezoni veror. Tremujori i parë i këtij viti nis me një rritje të jashtëzakonshme të numrit të udhëtarëve nga aeroporti ndërkombëtar i Tiranës krahasuar me vitin e kaluar. Vetëm në 3 muajt e parë të vitit të 2024, aeroporti raporton 63.9% më tepër udhëtarë se në të njëjtën periudhë dhe vitit të kaluar, ose 1.9 milion pasagerë që kanë hyrë dhe kanë dalë nga Shqipëria. Ishte kjo informacioni i fundit për Newsline për ditën e sotme. Klikoni në adresën tonë të internetit abcnews.al për të tjera informacione, po ashtu na ndiqni dhe në Radio ABC në valët 105 FM. Do t'jeni në orën 18 me special report dhe si zhëmbrëmje me kolegun Arlindisa.